Mirëmëngjes, jemi gjithmonë ABC në mëngjesit, është martë sot, data 6 tetor 2020, dita e djeshme. Ka qenë goxha e ngarkuar për sa i përket zhvillimeve politike, pavarësisht se nuk ka qenë surprizë. Njerëzit që kanë bërë dje sigurisht të habitur në një farë mënyrë kanë luajtur një lloj roli në këtë teatr grotesk. Gjithsesi, tashmë kemi një kohë të ri zgjedhor, i cili është votuar nga rilindasit dhe nga ashtë quajtura opozita parlamentar. Komentet dhe në studiet të ndryshme dje kanë qenë të shumta, por unë po rilidhem me Ermal Asimen nga intervista e fundit derim tani, më thonë që ai nuk ka lëvizur nga këndi që bën lidhjen me mua, ka ndenur atje dhe sa u bën 2 muaj, 3 muaj, Ermal. Mirëmëngjes, dashur, mirë se erdhe. Po deshe e leviz këndi? Jo, pëlqen shumë. Është më rëndësishme mos e leviz nga idetë dhe qëndrime se sa këndi. Më jep përshtypjen e një kulle, prandaj pëlqen e zakonisht. Në radhë të parë, ma merë mendja që ti e ke ndjekur dhe e ke parë se çfarë ka ndodhur. Dhe thembra Akili duket tek shpreha, është shkelur marrëveshja e 5 qershorit? Apo nuk është shkelur. Pra, marrëveshja e peshqesorit është më e qëndësishme, apo është thjesht një kujtim në politikë? Marrëveshja është shkelur, është e qartë. Besoj se ka një njerëz që thotë që është zbatuar marrëveshja e 5 qershorit në dje. Ka një njerëz që quhet Taulan Balla. Netër. Po flasim për njerëz të cilët nuk do të bëjnë thjesht propagandën e partisë, për dikë tjetër që mund të jetë nga jashtë sistemit dhe deklaratave zyrtare shpesh stofiste nga partitë politike. Sidomos ata që janë pushtet zakonisht, ato janë edhe më të gatshëm për deklarata të tilla. Atëherë, në pikpamjen juridike, më fal që ndërpres. Pse është shkelur dhe pse nuk ekziston më marrëveshja e 5 qershorit? Sepse kjo marrëveshje ka disa nene që përcaktojnë edhe anët teknike të një procesi zgjedhor. Fjala vjen, unë po të citoj vetëm një nen, që është si zgjidhet kandidati pasardhës. Nëse ti ke një listë fituese me 4 deputet, kupton, dhe njëri prej tyre për një arsye apo për një tjetër largohet nga e dorëzon mandatin e ligjvënësit, marrëveshja e 5 qershorit llogarit që kandidati pasardhës vjen nga partia më e madhe e dytë e koalicionit, mos gaboj. Pra, ka edhe anë të tilla teknike. Tani koalicione nuk ekzistojnë më, se marrëveshja e 5 qershorit ka pas parasysh vetëm ligjin zgjedhor nëpërmjet koalicioneve. Koalicione tani nuk ka më. Pra, edhe në pikpamjen juridike marrëveshja e 5 qershorit është nul. Janë 3-4 nene që janë aprovuar në 24 korrik nga parlamenti që janë të pasbatueshme, sepse nuk zbatohen më, domethënë, me këto ndryshime në kodin zgjedhor. Gjeri, patjetër, kjo është e qartë, siç thash më parë, domethënë, shqetësimi kryesor i opozitës ka qenë çështja e koalicioneve, sepse ky është edhe ndryshimi më i madh. Pjesa pasaj listave të hapura dhe të mbyllura, me thënë vërtetën, për mua personalisht nuk ka një lloj rëndësie të madhe, sepse problemi, domethënë, ajo dilema e madhe duhet i caktohet impaktoj listat kryetari që kanë zgjedhur vetë aktivistët e partisë apo drejt për drejt aktivistët e partisë, nuk ka asnjë lloj dallimi, sepse në fund fundit janë prapë ata militantët, aktivistët e partisë që kanë në dorë zgjedhjen edhe kryetarin, po edhe listat në rastin e listave të hapura. Kështu që këtu çështja do të ishte pastaj çfarë cilësie kemi nëpër Partitë Shqiptare, çfarë përgjegjësmërie, çfarë vlerës kemi në rrathe atyre që janë antarë të një partije. Por nuk është më problem lista është hapur ose ndyllur. Hapur ose ndyllur, listat prapë janë poroze, janë komplet të hapura, ndaj elementeve problematik që ose mund të marrin mbështetjen e kryetarit në rastet problematike, në rastet e mëparshme, ose mund të marrin pse jo dhe shumë kollaj edhe mbështetjen e vetë militante në rastin e listave të hapura. Që që problemi kërësor ka qenë kjo e qështja e koalicionave, që u zjedhë kështë si që zjedhë, u hodhë poshtë, dhe mendoj që problemi më i madhë në rastin konkret është prishja e një tradite që ishte vendosër, paktën e një vjetë kuqe për të mos u kaluar, që ishte vendosër gjatë tyre viteve tranzicionit, që paktën të rregullat e lojës, të kodit zjedhor, ndryshimet do duhet bëheshin me konsensus.
kjo gjë u shkel dhe ky është shumë problemi më i madh, sepse u kthyem shumë hapa mbrapa në demokracinë shqiptare. Domethënë demokracia nuk funksionon thjesht me ligj, me aftësinë që këti për të përdorur ligjin ose për qetur hapësirat brenda ligjit për manovrat e tua politike, por bëhet edhe me vullnetin e mirë që përmes konsensusit të vendit të çohet përpara politikisë në rastin konkret. Në 25 prill ne shkojmë me një situatë krejt besprer. Unë e përdor këtë shprehje me që ambasadori amerikan e përdori fjalën nder. Dhe tashmë duke shkuar në këtë lloj mënyre, në një atmosferë krejt me mungesë besimi, a mund të ketë një proces normal zgjedhor? Procesi është dukshëm në disa vorë të opozitës, u bë në këtë mënyrë dhe tregon edhe një lloj shenje nervozizmi nga ana e shumicës. Dikush me shumë të drejtë mund ta shohë edhe si një shenjë frikës ndaj rezultatit të mundshëm të zgjedhjeve. A mund shkohet? Procesi është i mundshëm. Domthonë, ky proces është i ligjshëm, pavarësisht se jo legjitim, siç e thash më përpara, por është i ligjshëm. Zgjedhjet mund të bëhen, mund të certifikohen, në qoftë se do të jenë të lira dhe të ndershme, kuptohet në aspektin e organizimit tashmë, sepse e nisën siç e nisën kë aspekti i ndryshimit kodit zgjedhor. Kështu që mund të jenë pranueshme. Kjo nuk ndryshon çështjen e vlefshmërisë së zgjedhjeve. Ajo goditja kryesore është dhënë aspektit politik, domethënë traditës së konsensusit, traditës së respektimit të kundërshtarit politik. Nuk ka ndodhur asnjëherë në Shqipëri që të huaj të dalin garant dhe në fund fare të huajve të jepet një lugë bosh dhe këta të shojnë lugën dhe të bëjnë pastaj deklarata jo shumë të prera, domthonë hemafrodite si deklarata, kanë qenë pjesa më e madhe e tyre, dje nëse lëmë më një anë deklaratën e partive popullore europiane që qeveritarët nuk e marrin seriozisht, por ajo bën ligjin Parlamentin Europian. Por deklaratat e ambasadave më duken më tepër një punë e hedhshme e stafeve për të justifikuar tradhtin që u bëri qeveria. Po, është një pozicion relativisht i kuptueshëm, pavarësisht se jo i dëshirueshëm nga një pjesë e konsiderueshme shqiptarëve këtu. Por ky është ndërimi që do kenë fund fundit, siç e thash, ajo që ata shohin është një parlament nga pikpamja ligjore, në mënyrë të vlefshme ka miratuar atë çfarë ka dashur shumica. Pavarësisht se duke shkelur traditën e një konsensusi minimal që ka ekzistuar më përpara. E kanë bërë të qartë që gjithsesi kjo nuk është marrëveshja për cilën ishte rënë dakord. Por nga ana tjetër nuk mund të presim nga ndërkombëtarët që të bëjnë ndonjë gjë thelbësore ose dramatike për ndryshimin e gjërave. Në fund fundit nuk kanë çfarë bëjnë, janë thjesht përfaqësues të. Domethënë nuk do ketë desant ajror që të ulen në bulevardin dëshmor të Kombit dhe të shaftë kemi humbur diku nga 46-a. Okej. Me gjitha ka qenë e njëta atmosferë, në atë kohë, do gjoni radion, do vinë aleatët, po ata serdën kur. Serdën aleatët, një do këshin për të vinin që atërë, në më? Jo, nuk ishin si të vinin, sepse bota u ndatë ndryshe, dhe kam përshtypjen se edhe opozitarët që presin aleatët, kam halë që më mirë të ikin të bëjnë e mbledhje partije, se sa të presin aleatët, të organizojnë partijet. Dhe këto situatët e sosme janë pasoje e mosardjes atyre, të atërshme. Po, pra, po. Mundë të si që bën Greqi dhe tani do kishim pakta një 50 vjetë tradit demokratike nga mbrapa. Është të kërështë kjo sensi traditës demokratike që nga ka trafuar nga ka lënë balë për të në rastin e ndryshimeve djeshme. Në përmjet kësaj situate që kryohet, ti si njeri që e ke profesion studimin e politikës, mendon që janë hedhur gjitha premisat që Shqipëria të bjerë në një sistem, nuk po them diktatorial, po e them autoritar? Shqipëria ka disa elemente të një sistemi autoritar që tani. Nuk është shumë larë. Kuptohet, nuk kemi në atë nivelin e humoristik të ndonjë ish republike sovjetike, por disa elemente i kemi.
Do të thënë, në demokraci, kjo vlera e konsensusit, mirë kuptimit, respektit qëndrimeve politike, ka një dobit të madhe. Gjërat nuk vendosen, vendimet nuk meren, ligjet nuk miratohen, thjesht sepse ke arrin të bësh manovra për gjetur numrat në parlament. Sidomos në këtë lloj parlamenti që kemi tani, të mbushur me lojtar rezerv, ose nga ana tjetër pastaj me element të cilët gjatë gjithë këtyre viteve janë diskredituar maksimalisht për shkak të mënyrës se si janë futur në parlament. Ky është problemi që kemi. Nuk kemi akoma thash në atë lloj stadi, por shumë elemente i kemi. Një element që është shumë problematik është sot që edhe njerëzit e thjeshtë edhe në punë si më e thjeshtë administratës shqiptare ka frikë mos e heqin nga puna, mos i heqin bukën e gojës, sepse nuk mban qëndrimin e durr politik ose sepse nuk i bën share postimeve të dikujt nga partia. Ndërkohë, Shqipëria ka një vakum tjetër, që është vakum ligjor, falë reformës në drejtësi, që nuk ka një gjykatë kushtetuese. Nëse sot do të kishte gjykatë kushtetuese, me gjas ai parlament nuk do i kishte ata deputet, sepse ka një çështje për legitimitetin e këtyre parlamentëve të opozitës parlamentare, të ashtuquritur parlamentare, dhe mbi të gjitha me gjykatë kushtetuese, ky kod zgjedhor sot do të ankimohej, dhe me siguri do të binte ndesh me ndryshimet kushtetuese cilat u bënë në 24 korik. Edhe kjo, unë nuk futëm dot në vendimet e presupozuare të një gjykate të presupozuar që se ekziston gjithsesi në funksionalitet, por pa tjetër që mungesa e blokimi sistemit të drejtësisë i shkakton këto probleme. Ka edhe më keq se sa blokimi sistemit të drejtësisë, ka kontrollimin, është çështja e kontrollit të sistemit të drejtësisë nga shumica që është akoma më problematike pastaj. Që janë dy çështje të cilat e pengojnë sistemin, e bllokojnë edhe i japin mundësi, i japin derën cili do që të ushtrojë vullnetin e vet me një justifikim të thjesht ligjor. Në pikpamjen e komunikimit, në pikpamjen e të folmes, ose si që përmëndet në shkencën e marrëdhënieve publike në të fabulës. Dje, kryeministri ka përmëndur fëmijët, thoshte si ju vjen zorë para fëmijëve tuaj. Dhe ka mbajtur një fjalim shumë të ashpër ndaj opozitës të ashtuquritur parlamentare, fyese me një lloj përçmimi tejet të madh, megjithatë ata në fund fare e votuan. Ky është një lloj sindromi i Stokholmit, ku njeriu dashurohet me pengmarsin, sepse unë e dëgjoja dhe mendoja që një njeri normal, nëse fyet kaq shumë, nuk mund ta votojë. Të paktën ka një reagim. Për shembull, në këtë lloj pikpamje Halit Valteri pati një reagim. Pastaj për cilësinë e reagimit hajde ta diskutojmë. Në pikpamjen e fabulës, pse ai ndjente kënaqësi dhjetë i fyen dhe njerëzit? E para mund tjetë edhe thjesht teatr, sepse është nevojshme që të jepet vlerë votës të opozitës parlamentare dhe jepet vlerë duke në momentin që trajton si armik të denjë. Poshtrimi më i madh që ti mund të bësh një kundërshtar në fushën e betejës, nuk është ta sulmosh tan poshtë, ta thyesh me forcën e armëve, por ti kthesh kurrizin edhe pikës, duke thënë që nuk është kundërshtar i denjë për ty. Mund të jetë thjesht teatër në rastin e vërtet për ta valorizuar, për të treguar që ja ju jeni kundërshtar të vërtet, edhe në fundin ne po bëjmë betejë me ju. Dhe po fitojmë, nëse u fitua në çdo ditë. Në kohë që opozita e vërtet është jashtë parlamentit, pastaj, është diçka tjetër. Domthonë, kjo pjesa e sindromës Stokholmit vlen pastaj për ata që janë në parlament, po jo për shumicën në momentin që i sulmon në mënyrën siç u sulmuan. Francezët përdorin atë shprehje në famshme, ti je frankofon, le jeu s'en fait, pra loja mbaroi, megjithatë ka një akt formal që presidenti i Republikës do ta kthejë mbrapsht. Të ligj, dihet Taulant Balla në një intervistë i dha për Blendi Fevziu në parashikoj, e tha copë që ai do ta kthejë, ne do ta kalojmë prapë e kështu me radhë. Pra,
pak gjasa ka që gjërat të ndryshojnë, pak gjasa ka më që këshilli politik të ekzistojë. Pra, edhe opozita që do të marrë pushtetin, edhe ata që nuk e duan këtë qeveri, duhet përshtaten me këto rregulla loje. A mund të luhet futboll kur të gjitha rregullat e lojës janë në favor të një skuadre? Vështirë është, por si mund ta fitosh lojën, domethënë? Mos harrojmë që jemi një popull i cili kemi dalë të aplikojmë edhe sistemin e dushkut. Ja kemi dalë të gjejmë antibiotikon pjesërisht edhe sistemit të dushkut. Në fakt, zgjedhjet e 2005-s, në momentin që ka një frym popullore, ajo frym popullore do të materializohet në i drejtim ose në tjetrin, dhe nuk është se janë rregullat procedurale që do të mund t'i ndryshojnë gjithçka. Pa tjetër që një lloj sistemi caktuar penalizon njërin krah ose tjetrin, por kur ekziston kjo frymë popullore, pastaj bëhet shumë e vështirë për ta mbajtur pushtetin, sepse në fund fundit edhe nëse përmes makinacioneve, përmes një kodi të drejtuar në një mënyrë të caktuar, arrihet një rezultat pozitiv në përzgjedhje, është vështirë ta mendosh që një popull i cili e ndjen veten jashtë një qeverisje do të mund ta duroj për një kohë të gjatë. Erbalet, të falenderoj zoni shumë. Në gjithë këtë histori, mua më vjen keq vetëm për një personazh, që është zonja Juri Kim, e cila në karrierën e vet ka pas momentet e saj të shkëlqimit, veçanërisht për aktivitetin e jashtëzakonshëm që ka pasur si diplomate në zbutjen e marrëdhënieve dhe të tensioneve me Korenë e Veriut. Por ndërkohë vjen në një vend të humbur që ndoshta nuk e dinte emrin deri dje, në një vend ballkanik, në një vend shumë të vogël, ku e tërheqin për hunde dhe sot është e detyruar të hedhë këtë valle dhe të bëjë sikur nuk e ka kuptuar që e kanë tërheqë prej hunde dhe mbi të gjitha ajo duhet flasë para shefit vet, që është Mike Pompeo, dhe ti thotë që atë përshëndetjen që bëre për marrëveshjen e 5 qershorit tani duhet ta kthesh pak mbrapsht. Nuk ka pas udhëqës politik që t'jetë tatë kaq keq me Amerikanët dhe me përfaqësuesit e tyre Said Irama. Dhe prandaj vjen keq për Juri Kim. Për shqiptarët nuk vjen keq sepse kanë votu Edi Ramën.